Në përpjekje për të gjetur një zgjidhje për çështjen e emrit, lideri BDI Sali Ahmeti vazhdon ofensivën e tij diplomatike. Ahmeti tani do të qëndrojë për vizitë zyrtare në Athinë për të takuar zëvendës kryeministrin dhe shefin e diplomacisë greke Evangelos Venizelos. Shefi i kabinetit të kryetarit të BDI-s, Artan Grubi, njoftoi se fushata diplomatike e BDI-s është me qëllim që të gjendet një zgjidhje për emrin. Fushata e gjerë dhe gjithë përfshirëse e kryetarit Ahmeti dhe të gjithë neve të Bashkimin Demokratik për integrimin sa më shpejt të Maqedonisë në strukturat euroatlantike, vijon me një vizit zyrtare të kryetarit Ahmeti në Athinë, ku do zhvilloj takim me zëvendës kryeministrin e Republikës Greqi, zotin Venizelos, i cili njëkohësisht është edhe minister i punëve të jashtme, dhe gjithë kjo bëhet në vijim të përpjekjeve tona për të gjetur një kompromis me fqiun tonë jugor, si dhe për të zgjidhur të gjitha çështjet e hapura që qëndrojnë mes Maqedonisë dhe integrimit të vendit në strukturat e NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Ali Ahmeti do të vizitojë edhe vende të tjera europiane, të cilat mund ndihmojnë në kapërcimin e barierave për antarësimin e Maqedonisë në strukturat e euroatlantike. Siç e dini, kohë më parë është refuzuar bile edhe të bisedohet për ndryshimin e emrit, kurse tashmë le që zhvillohen negociata dhe le që ka takime bilaterale midis Maqedonisë dhe Greqisë, por ama shprehet edhe një gatishmëri e madhe nga ana autoriteteve vendase që të arrihet një kompromis për integrimin e Maqedonisë, dhe normal kjo bëhet vetëm nëpërmjet të zgjidhjes së çështjes së emrit. Në partinë e Ahmetit theksohet se për zgjidhjen e çështjes së emrit nevojitet vullneti autoriteteve vendore dhe një leadership i cili do të marrë vendime të guximshme. Vendime të cilat garantojnë të ardhmen të sigurt drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian.